31 dhjetor. Mirë se vini në mëngjesin e fundit të vitit 2025. Një vit I gjatë, ku viti nuk ikën sot kështu me zhurmë ashtu si erdhi, por ikën duke menduar, duke reflektuar, ku secili prej nesh ndalon pak dhe pyet veten. Çfarë më mësoi ky vit? Çfarë më la pas ky vit? Çfarë do marr me vete nga ky vit? Nuk ka qenë një vit I thjeshtë, e di. Ka qenë një vit ku ne kemi humbur, po. Kemi humbur shumë, kemi humbur njerëz të zemrës, kemi humbur njerëz që kanë lënë gjurmë, kemi humbur artistë që na kanë dhënë zë, na kanë dhënë dritë, kemi humbur të rinj që ndoshta as nuk I treguan dëshirat dhe ëndrat e tyre. Por ky ka qenë edhe një vit I vërtet, realist. Një vit që na solli gëzime, na solli sfida, na solli arritje, na mësoi në heshtje që të kthejmë syt tek vetja jonë. Ndaj, siç e kemi dhe ne traditë tashmë në rezën tonë, kemi ardhur të festojmë. Ta festojmë ditën e fundit të vitit edhe të reflektojmë. Në Tryezë kemi ftuar sot njerëz që e kanë jetuar vitin e tyre në mënyra të ndryshme, sipas mënyrës së gjithsecilit. Do të ndajmë ato reflektimet, kujtimet, do të bëjmë një gëzuar për të kujtuar se po, ky vit ja vlen që të festojmë dhe çdo vit ja vlen që të festojmë. Ndaj, le të afrohem rreth Tryezës për të prezantuar miq që do të na bëjnë festën me muzikë, me kujtime, me reflektime. Ti prezantoj me radhë Rezar Xhaxhiu. Oh, Mikesha e ka hershme. Dalja ime parë në ekran, në krah të Rezar Xhaxhiu, para 15 vitesh. Sot është I ftuar I këtu për të treguar vitin e tij 2025. Dhe do them edhe diçka në lidhje me këtë. Unë kam pasur në rrugtimin tim nga një studio ke tjetra pafundësisht partnere televizive. Por ti ke qenë guri margaritar, e them publikisht dhe me zë të lartë, në radhën e vajzave që nuk I mbaj mend nga njëra se emrat. Faleminderit. Faleminderit që ke qenë me mua. Faleminderit shumë. Jemi me Evis Sinoimerin. Faleminderit shumë që je pjesë e Tryezës tonë festive dhe gëzuar. Gëzuar vitën mbar. Do të flasim, vazhdo të ndajmë reflektime të ndryshme. Paro Ziflaj, mirë se erdhe dashur Paro. Mirë që u gjeta. Kënaqësi të festojmë bashkë sot. Kënaqësia ime, urime suksese. Je mrekullueshme sa herë që unë kam marrë këtë televizionin juaj, të emisionet tuaja. Shumë faleminderit. Jam e lumtur. Tea Dupi, mirë se erdhe, sa elegante që e bërë. Kënaqësi që ta ndajmë këtë ditë ditën e fundit të vitit, që na bën të reflektojmë. Po, na bën të reflektojmë, na bën që të gëzojmë më shumë, se mirë është që sot kemi vetëm gjërat në vitin tjetër. Gaz Ujkashi, si I them unë Gaz Framesi gjithmonë. Mirë se erdhe me kitarën, edhe me energjinë. Më kujtoj Rezi, kur ke qenë fillimet e tua fare, ka ardhë dhe ke unë, qynë fillimet e veta. Dhe thosha gocë e vull, por një look, do më thënë një bukurie artistike dhe italiane. Ke pasysh? Faleminderit shumë. Se më kujtu tani që për thonë të Rezi dhe ke ardhë fillim fare. Po tani unë ullur dhe Gazi prapu morë me flokët e mija. Po të regullon të flokët dhe këto. Do të vijë, Xhaxhiu do na bëj gati dhe shampanjë dhe duaj që t'ju prezantoj me bandën që kemi ftuar sot për të festuar. Jemi me Aldin, Aroilda dhe Florin. Kënaqësi që jeni këtu me ne dhe gëzuar. Një vit I gjatë dhe I ngarkuar dhe për ju. Dhe gjithashtu edhe për ju. Ndërkohë, Rez, ta bëjmë një gëzuar, të mbushim gota që ta nisim shumë bukur dhe më pas. Shampanjën e... Dhe Aroilda dhe banda jonë, më pas, do ta nisim këndë shëmare me muzikë, me ritëm, do kujtojmë, do kemi humor, surpriza, emocione, ashtu si që duhet të jetë kjo Tryezë. Reflektuse, një Gazo, Tryezë e do plot e si përplot. Luiz Hamilton kështu apo? E dini që kam fiksim në të. Super, super. Vetëm shampanjat e Nikit mund të nxjerrin këtë lloj shkume. Në këtë shërbej mund tani. Faleminderit shumë. Mëres. Do t'jetë Paro, vite kënaqësi gjatë. të hedh pak djali më se një herë në jetë ndodh që ti shërbesh Paro. Faleminderit, faleminderit. Aja dhe Kënaqësia Tes. ime. Jo, unë do të qohen vetë, se s'ka kuptim. Jo, Ka disa e kalojnë, e Gaz. kalojnë. Ne jem vete. Më duket se harrove Evisin. Prit, e kam lënë afër, dulces. e ka afër. E kam lënë dulces in fundo sepse një sinojmer është një sinojmer. Faleminderit. Kështu që Faleminderit.
Ajde. E bërë që bërë dhe bandës, nuk ja e lage me shampanjë dhe e visi. Po me kështu të laget e visish. Nisim që në gjesë sot duke pi nga pak shampanjë dhe llogaritet ndarë si jena. Varet sa dorim, se mëngjesi fillimi dietë. Mund të hanë dhe dregën këtu e... Aldi? Në mbasdire, në gjithë të gjëra, në nga nëzirë. Hajde gëzuar. Gëzuar dhe një vit i mbarë. Gëzuar vitë mbarë. Gëzuar të gjithëve. Gëzuar e zonë një Faleminderit që jeni me ne. Një vit i mbarë për ty dhe për gjithë. Gëzuar vitë Qoftë mbarë. me shëndet, me suksese. Dhe çfarë të dojë zemra me mbarësi. Banda e fillon direkt, tani sa të bëjmë gëzuar. Qoftë mbarë. Gëzuar. Si në shtëpi. Po, ku do jeni sot? Si e keni këtu këtë mendimin e ditës së fundit? Çfarë ju shkon më iku dhe një vit, themi? Iku dhe një vit dhe këthejmë kokën brapa, çfarë kemi bërë? Do në bëjmë një lloj analize me rrugtimin e një viti, 365 ditë, qoftë rrugtim profesional, qoftë rrugtim familjar, ose edhe të shëndetit. Dhe këthejmë kokën brapa nga njerë, thua, ose, po e them konkretisht, e ktheva kokën brapa në orët e para të mëngjesit, kur u zgjova dhe thash, si ishte 2025-a? Falë Zotit, ishte në pjesën më të madhe të ti, ishte një vit i mbarë. I mbarë për punën, i mbarë për shëndetin, i mbarë për familjen, i mbarë për udhëtimet, po. Kështu që thash, thanks God, faleminderit Zot, më lë kështu siç jam. Në pa atë që ka shqiptari, po si s'kisha dhe këtë, si se bëra dhe këtë, no. T'ja lëm viteve në vazhdim, e vis për ty si ishte 2025-a? Një vit shumë i ngjeshur, besoj se ato objektiva që kisha i arrita, sigurisht që jo të gjitha, 100%, po pjesën më të madhe, ato më të rëndësishmet, i lodhshëm faktikisht. Edhe i lodhshëm. I lodhshëm, shumë i lodhshëm, me zor po pres tiki, dita fundit sot, mbaroj, por besoj se do ta mbyllim bukur, do ta përcjellim bukur që ta presim bukur 2026. Paro, për ty, si ka qenë ky vit? Si e mbyll vitin? Mirë, pak i lodhshëm, por mirë, në fundit njeriu gjithmonë duhet jetë në lëvizje, të bëj dhe atë që nuk e mendon që duhet ta bëj, për shembull, kur të dalin të papërjetura kështu, për shembull, si sot që erdhëm këtu te televizioni juaj, tjetër plan kisha, tjetër më doli, megjithatë jam dita e fundit gjithnjë është me surprizë. Me panelin e mrekullueshëm. Shiko, ishte një vit i mirë, me uljet dhe ngritjet e veta. Realizova disa ëndra që i kisha prej kohësh në sirtar, që gati mendova që duheshin mbyllur, se nuk do ndodhin, edhe një ditë burë ndodhen dhe në mënyrën më të bukur të mundshme. Disa njerëz të rinj hynë në jetën time, disa të tjerë që mendova që do jenë gjatë aty nuk janë, por me kalimin e kohës edhe të viteve ti nuk e quan më si një zhgënjim. Mendon që ai është një mësim. Edhe mendon që it's okay, koha vendos që ato njerëzit nuk duhet t'jenë në jetën tënde, është akoma më mirë mos t'jenë. Janë më pak, po ti je më i qetë. Nga dita në ditë mëson të duash më shumë veten. Dhe nëse njerëzit e fillojnë lumturinë nga vetja, edhe vetëm, me sa më pak njerëz, gjithçka është edhe më e bukur. Të ka bërë që të reflektosh shumë me sa kuptoj ky vit. Edhe udhëtime të bukura, ca gjëra familjare të zgjidhura, puna e qetë, me ngritje, pak nga pak, po me ngritje. Kështu që duhet të thënë faleminderit. Duhet të thënë faleminderit. Gazi. Tani, unë pak e shumë, jam qik kontrovers shumë, quj vit idiot, e ke parasysh në total, por pse është idiot? Se ka qenë një zjarë komplet. Do më thënë, ka qenë një vit me gjëra që ne njerë thoshim s'kemi për t'i parë kur, s'kemi për t'i gjurë kur, me investime, diku kam investu dhe ka dalë mirë, diku kam investu dhe ka dalë jonë pritshmëritë e dura, dhe prandaj kam përkufizu që 2025 është një vit për mua. Idiot i dobishëm. I pa kuptushëm, po idiot i bardhë, në falë, i bardhë, jo i zi. Do e kujtoj gjithmonë 2025-ën, por them shqyqyr që iku në sekundë, dhe 2026 inshallah është paktën më i mbarë dhe më i rrjedhshëm. Kjo është ideja ke unë. Dhe unë kam pas disa zhgënjime që nuk i prisja fare,
dhe them për atë natyrën time që nuk është rrallë që të gaboj e këto, ka qenë një vit që edhe unë kam gabu. Jeta është një shkollë dhe asnjëherë kur mos thuaj që unë i di të gjitha se gjithmonë do mësosh. Pra fjala ku e përdorur për jush ka qenë një vit i lodhur, ka lodhje i gjatë për ta hequr dhe është më mirë është idiot, e kupton vit idiot. Jo, shiko, unë nuk do ta konsideroja dhe të lodhshëm edhe. Do na trëm për 2025. Jo, ajo bëhet qefi, thotë që shqyre pas kanë në mutja bëj në jetë, më mirë është i besosh instiktit. Dhe letë është gënjeher, se t'jesh me pikpytje gjithmonë që se njoha Nikin, se bëra këto, po punë e madhe. Po dhe shgimi është... Ikë Niki vjen një dhe më i mirë. Gjithmonë ikën një vin 3 më të mirë. Gjithmonë ka prurje më të mirë. Tani banda jonë do ta përcjell vitin përmes notave muzikore. Jo gjithmonë gjëra thuhen me fjalë, po thuhen edhe me muzikë. Aroilda. Mirë, a do shkojmë bashkë me Shuplaka. Elu, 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 në matë matë, se unë për ty, se unë për ty, unë për ty këmë të lëbatë, e ndalu pak, së shë vërtetë, se zemra ime, jeti vetë. A shkem pak më shpejt. Elu, lelu, elu, lelu, elu, lelu, le mata mata. Për ty, për ty, Ere zatë gjio. Endalupa, së shë vërtetë, se zemra ime, jeti vetë. A shke më shpejt. Elu, lelu, endalupa, së shë vërtetë, se zemra ime, jeti vetë. Bravo! Atmosferën. Po që e keni këto që keni marrë? To janë Kemi qetin tone. Kemi lidhje me orkestra. Po dhe mbajnë që flish muzike. Se neve jemi grupi shoqërus i Gazit. Te ti që kish me zërin. Dhe shumë keq që zbulove ka gjbona. Janë një zhgënjim i viti 2025. Që ti se di që këndoj. Dita fundit, hiku. Jepini një mikrofon të jasë të këndoj një këndoj. Që në fund do këndoj? Që që pas kam zbuluar ka gjbon, tani talentit... Ja qa do këndoj goca tani? Shme shpëtu, të lutem më ndihmo, se jetën a heloj, ty sharap, qdo kohë po të shoh për qafue me të, si zbate pak më shirë, me mlo një kohë ma të mirë, kur gjitha ty t'i dash, presja kjo pabesi, se putjet harami ke ba.
këshirë, me mlon një kohë ma të mirë, për gjitha ty dhe lash. Lash jo pa besi, pse puthje haram mi kebab. Befasi, Pea. Këndon e ke pasion se duket sikur ke ardhur. E bot tamam 2025. I tha kjo këngë për 2025 në ca gjëra. Po, me Niki po, unë kam kënduar gjithmonë me Niki po kështu. Si në pasion. Me miq edhe me... Pa tjetër. Pasion më kjo është... Jo, unë kam menduar që në 2026 të bëj ca Do bëj këngë, një këngë bashkë. të dalë edhe live, të bëj ca koncerte, kështu bëj dhe ca lek. Në 2027 ju do më ftoni dhe do më thoni po, Hamitea, po si shte turp ta fillosh këtë profesionin ka vonë dhe unë do them po s'ka gjë turpi hajt me burk. Ma mirë po se kur. do të them më që lindin befasish në mosha të ndryshme. Jo, bëj shaka. Ke dhënë pasion që ka lindur në këtë moshë? Ustimet, apo i ke patur gjithjetër? Jo, të bëj një roman, për shembull, kam një pasion të shkruaj. Të shkruash. Po ke shkruar gjithmonë? Jo, kam shkruar, po bëj roman. Artikull gazetares, po një roman. Jo me qatë. Jo, me qatë. Paro, ke zbuluar ndonjë pasion të vonshëm që nuk e ke ditur, por me kalimin e kohës, përveç muzikës, këtë e dim, edhe gatimit? Po tani pasioni i muzikës i vonshëm është kjo e muzikuara, se me të vërtet kam qenë këngëtare, po ka qenë e polifonisë. Polifoni. Tani si vjet, bëj 58-59 vjet në skenë, për shembull. Që nga fillimit që kam dalë në festivalet e Gjirokastrës e kështu jo në Vegjili. Edhe thash ta provoj dhe unë njerë këngë në muzikuar, po që nga mirë kështu. Se atëre... Ta thash, më keq se të zhgënjehesh, është mos ta provosh kurrë. Sepse njerëzit gjithmonë stepen, ne sidomos jemi shumë kompleksual, që kemi hallë se çfarë tha ky dhe çfarë tha ai dhe nuk e jetojmë jetën tonë. Ndërkohë, që është kaq e shkurtër. Njeriu duhet të kënaqë veten dhe për sa kohë. Në kënaqësinë që jep vetes, nuk e prish punën as kujt. Punë madhe çfarë thonë tjerë. Tjerë do flasin gjithmonë. Nuk i ke njerëzit për vete 100%, po do kesh 50%. Çfarë duhet? E unë them më mirë vonë se sa kur. Jam shumë e lumtur. Gjithçka mund të ndodh, jetojmë në Tiranë. Evis, duke qenë se ti merresh jetojmë në Tiranë, e dim, me gjithë vështirësitë dhe me gjithë të metat dhe të bukurat. Tani, te kjo pjesa me qenë se ti dhe Gazi merrin me të bukurën, zbukuroni dhe i bëni të tjerë të ndihen mirë. Kjo fasada, Rezar, du më plotësosh edhe ti pjesën e mendimit të Evisit. Si ndikon fasada dhe sa mos përputhje ka imazhi jashtëm me atë çka ne kemi brenda në shpirtin ton? Sa rëndësi po japi më tepër anës së jashtme dhe jo asaj të brendshme? Zakonisht njerëzit që pjesën e brendshme kanë jo të plotësuar japin shumë rëndësi pjesës jashtme. Pseudovipat, që ne po i shikojmë rëndom të tashti, japin një rëndësi të jashtëzakonshme. Nuk e plotësojnë ndoshta me atë bukurinë shpirtërore dhe nuk ndjehen të kompletuar dhe sigurisht që duan ta zbukurojnë imazhin me këto fallcitete, me këto shkëlqimet fallse ose të tepërta. Por kjo nuk ndodh për të gjithë, nuk janë të gjithë kështu. Ka njerëz të cilët kanë respekt për veten, kurohen bukur, pa egzagjerime, pa gjëra që gërthasin, por edhe Gazi e di që ne që merrem me personazhe që janë publike shumë e vështirë, janë sidomos këto vipsat e rinj, këto prurjet e vipave të rinj janë shumë të vështirë sepse e kërkojnë me shumë agresivitet atë të qenurit vip. Ndërkohë, personazhe të cilat kanë një rrugtim të butë, janë ngritur gradualisht, sigurisht me forcën e tyre, me punë, ato kanë një bon sens të jashtëzakonshëm dhe ke kënaqësi të jashtëzakonshme të punosh dhe të bashkëpunosh me këta njerëz. Gjë që komoditet të tillë nuk ta japin brezat e rinj, janë shumë më pak empatik, më pak emocional.
nuk më të ftohtë. Sa po vjen dhe më pak emocion kanë brezat që po vinë, më pak dashuri dhurojnë, më të ftohtë, më të akullt dhe çfarë po vëm re, e kanë shumë të theksuar atë unin. Jam unë. Kanë një egoizëm të frikshëm, nuk pranojnë asnjë këshill, asnjë sugjerim. Sigurisht që kanë shumë informacion, ndoshta më shumë se brezion, po kjo nuk do të thotë që informacioni është gjithçka që ti ke. Res, këtyre tryezave të fund vitit, nëse ti bën një krahasim me të dikushme, çfarë ju mungon? I mungon ajo nga cila ne po vuajmë sot, individualisht mendoj. Unë po e vuaj, besoj se edhe ti dhe edhe ata që po në ndjekin. I mungon ajo thjeshtësia që kishte brenda dashurinë dhe respektin në një tavolinë që edhe pse nuk ishte te mbushur, me ato që ka sot. Kishte një lloj bon sensi, kishte një lloj miqësie, kishte një lloj sinqeriteti, një lloj dashurie. Mua më kujtohet atëherë viteri jon i 31-shit, bëjmë një apartament të kohës së Enverit dhe kërcej masivisht në korridor, ashtu ngjitur. Bëheshin shaka, edhe pse mund të mungonte diçka në tavolinë, ma kush si ka. Ishte alegria e sinqert, ishte alegria dhe ajo kimia që kishin njerëzit në atë kohë. Vim sot tek një tryezë 31-shit në një restorant X ose Y, dalim mirë jashtë shtëpisë. Shiko çfarë ndodh, Nik. Ka një mask njerëzish që e vënë në shtëpi, mbas grimit, llaçit, shkojnë aty dhe e kanë mendjen, nga do shikojnë, nga do gjuhen, kë do gjuajnë, kush do t'i shikojë, iku kjo. Pastaj, unë shoh fytyrat e trishtuara femrash që nuk e marrin, nuk e shprehin atë kënaqësinë që janë në një lokal, ku një herë në vit shkojnë, me një super muzikë, ka një lloj trishtimi dhe them nga i buron kjo. Nuk e di nëse ky është shikimi im kur kam qenë dikur se tani kam abandonuar në këto në restorantet e 31-shit për aq kohë sa nuk jam ndjerë. Qartë, si e feston 31-shin? Ku do t'jesh sot? Unë do t'jem sot me familjen e ngushtë, e përbër nga unë, nga ime shoqe. Ne ftojmë zakonisht çdo fund vit edhe vjerën, që na trazon një çik muhabetin. Pastaj e kemi si zakon që datën 1 aratisemi për fare nga Shqipëria dhe shkojmë kryesisht, kemi vite që shkojmë në Dubrovnik. Pse e bëjmë këta? Për t'i shpëtuar trishtimit që na sjell data 1. Ka një trishtim njëshi. Bravo. Ke lënë pas gjitha të festime, vjen njëshi. Vjen njëshi, një heshtje, qetësi, lodhje stomaku, lodhje nervave. Dhe kërkojmë të aratisemi diku ku t'jemi vetëm ne. Kështu do të Të shpëton aratisja? Më shpëton... Shiko, është një shpëtim fake, po gjithsesi. Më shpëton në këto... E para njëri jam një njeri që e dua, me cilin ndaj. E dyta jemi vetëm ne të dy. Nuk kemi atë frikën do... Po bie dera, kush do na vi për vizitë. Do përndetem të shpëton nga kjo trokitja njeriu të parë, vizitave që në pikëmëngjesit që sot nuk bëhen gjithsesi. Nga kjo na ka shpëtuar. Po nuk bëhen këto vizita, kush të troket në derë sot? Jo, haroj, ka vite. Absolutisht. Të tregoni ku do jesh sot? Me radhë që ti bëjmë nga një kështu, si e feston, ku do shkosh, do dalë, do jesh në shtëpi. Të bëj një ndërprerje. Do na japësh urdhër të konsumojmë nga këto. Të gjitha janë për ju. Sepse më erdhi një zë këtu në kufje, që më thanë, duhet mos t'i prekësh, se duhet për refleks pune, se kufje në ka unë. Janë të gjitha për ju, sa të bukura që janë. Mes dëmplës e të frikës. Me që ishte ajo përmbledhja që bëri edhe ishte shumë e bukur, shterose, si shto Xhaxhiu gjithmonë. Unë do thosha ka qenë një bërsadetet që bëjshin kështu, që vinin nga kushtet, edhe thot fëmia, shef, që kishte dalë, do më thënë, basë shumë kosh, kishte dalë marmalat në shqipje, sepse dyqanet ishin bosh, ne të paktën që e dim, bosh fare, edhe ishin vitrina kështu falco. Edhe dela i edhe thot, ka dalë margalat, i tha jo. Hikër drejt, pëse vitiri është sonë të edhe? Do me thënë, një pjesë e gëzimit madhë, po themi, e vitiri ishte nata më e ushqyër. Ndë një vit i tërë... Ajo ishte kënaqësia më madhe, ushqimi. Një vit i tërë i varfër në ekstrem, njerëzit hanin bukë me pak vaj, me bukë, ndërnjerë dhe ujë dhe vaj, se thonin mamate qenë ato. Një komshiu im kur mori qik nga fshati, qik mjallë,
edhe ja lyu djalit, ai bam, filloi ta ante se domethënë shiqyri tha, bam shpullën kokë i tha, ti në mërja është ta, ti e ke me mjalë, do me hanë këtu, tha ta shofin ata që ti po ham mjalë. Se njerëzit sot ka dhe një fake imazh, sikur se thonë si sa mirë kemi qenë atëre. Pjesa shpirtërore është në unitetin që krijon varfëria. Duhet krijohet një grup që t'jenë në harmoni me njëri tjetër dhe të krijojnë një fest, mos t'jenë bosh. Kryeta të mëdha. Ku je sot, je me familjen, je me grup shoqëror? Unë zakonisht kam vite që vitin e ri dua ta bëj në shtëpi me familjen. Në shtëpi. Ne do të vazhdojmë përsëri me pak muzikë dhe kemi përgatitur. T'ja u them? T'ja u them Brezia? Ka surprizë? Kemi disa surpriza për secilin prej jush, kështu që kuriozohuni. Bingo! Dhe çfarë mendoni ju se mund të Tani do këndoj Paro. Se ma kërkoj vetë, kur do këndoj unë? Kur do këndoj unë? Shijojni fillimisht. Unë nuk jam për ligjërata, vetëm për të kënduar. Ti flet me zërin e shpirtit, me muzikë. Mirë, edhe ke ligjërat se ke. Atëherë me çfarë do ta nisim nga repertori i Paros? Po, cilën këngë do? Do këndojmë një këngë dasme për shembull. Një këngë dasme regjia, të kërcejmë dhe të gëzojmë me Paro Zifla dhe ndërkohë bëjmë një gëzuar në bashkë. Hajde gëzuar. Gëzuar. Ta ngrenë Paro. Ju urojmë këtu nga afër, gëzuar.
cuscido, dante mia cuscido, se siami zoti përdo, dante mia cuscido, se siami zoti përdo. Faleminderit për energjinë, po shumë pa komplekse, të gjithë mirë. Po pse do jemi me komplekse? Ti je ke njëgi dhe ti je komplekse, që zërse në shpitate. Shqiptare kjo tryeza e sot. Ti dhe prandaj naftove. Pikërisht. Faleminderit shumë të gjithëve. Je gjigante lërë tani. Siç e kemi tradit në çdo tryezë festive, unë ju qëras me ca pyetje kështu jo dhe aq serioze. Ladies first. Po unë thashë të këshanoj dhuratë. Dy. Kuj dihet? Kuj dihet deri në fund. Edhe mundet, ha? Zgjidh dy. Të bëjë se keq. Ja, 2. I lexoni pyetjet dhe na jepni Paro zgjidh dy. Nga 2 merret? Se bëhet. Njëri parë që të vjen. Ua, parua, gjithmonë si afroja. Di, mos e shif. Kam sekret. Janë pyetje këto për Qa keni boju këto? Jo, e kemi Mi e pak syzat të lutem. Po, pa tjetër, urdhëroni. e kemi mbajtur dorën si vjet, nuk I keni dhe aq provokuese. Çfarë pyetje të ka rënë? Atëre, të regojnë një nga barcaletat që gjithmonë bëm për qesh. Ishte një djalë që shkonte në shkollë, po në atë kohë tononte shumë për shkakun që fëmijat fliste që kështu, si themi, pisët. Fjalë banale. Banale, okej. Edhe ky I kishte të lindur këtë fjalën banale. Edhe I thot zysha dëgjoj, s'duhet flasësh, nuk flas I tha. Po ndërkohë ishte si rasti tani që duhet formonte një fjali. Zysha I thot, formoj fjali me emri Moza. Të kujtohet se Moza kishte shumë lule mi Moza, çeshin. Edhe ky thot, Moza është Ai zysha thot, po atë kam thënë mos thuaj asnjëherë fjalë kështu, nesër si prindi. Edhe vjen prindi të nesmen, babai. Edhe thot, dëgjoj, djali jo tha, gjithmonë është në natyrë banale. Thot ky, pse, çfarë ka bërë? Po unë I them, tha, formoj një fjali me emri Moza dhe ky thot, Moza është kështu. Thaj, ku e ka shpinë Moza? Kjo është shumë edhe për babajnë e qunit. E përzgjedhur ishte, Tea, cila për këtë rasti? Atëherë. Po viti jeshti, lejon. Viti rjesh, lejohen patjetër. Pastaj e pranueshme është, nuk është nekë. Po. Se në Itali thonë kthesu se kështu normal. Nëse 2025 do të ishte një person, çfarë do t'i thonit? Ty të këtë pasgara fix, po. E para, do të shkonte menja të flirtoje, e zbesaj. Kush? Punë plaku 2025, a do t'i kishe sytë. Shiko është, te është Ke punuar mjaftueshëm. në flirt deri në momentin e fundjes e kam të garantuar. Flirt me qefin. Po. Flirtoj me atë që do më mbylli syt. Kur ke ndërmend t'i mbyllësh? Si do I Se thoj? ofrohemi, Po ofrohemi besoj ne. që 6 ditë e para kalon shpejt. Kaloj të 60. Nëse Ai, dyta 2025 vjen më vonë, a? do t'ishte një person, do t'i thoja e rëndësishme është që ke qenë vetja dhe ke bërë më të mirën asaj që ke ditur të bësh. Okej. Më të mirat vinë akoma rrugës. Rrugës. Dhe asgjë e keqe që ka kaluar nuk është për ta parë në më të keqen e mundshme, përveç se ka qenë një mësim shumë I vlefshëm për ty. Shko, me që se jemi aty që të japim dhe ritëm, bëj dhe pyetjen tjetër, bashkë me Gazin që me që Okej. Njeriu I parë që të vjen në mendje për t'i thënë të dua. Presim një dedikim tani si fundvi. Ua, si ka rrasë, si do? Zakonisht, sidomos në për panele, njerëzit I thonë të dua partnerit, bashkëshortit, burrat I thonë grave, e kupton dhe e kanë shumë të rëndësishme, besoj që njerëzit I duar trokasin. Mendoj që do t'i thoja,
personave të parë që më vjen në mendje t'i them të dua janë vajzat e mia. Janë ato që më kanë bërë të rritem. Nëse çdo mama ka detyrimin të rrisi të edukoj fëmijët, unë mendoj që jam rritur dhe kam mësuar bashkë me to. Nuk ka rëndësi sa vjeç kanë qenë, ata kanë rrugtuar me mua në fakt duke më mësuar më shumë nga jeta. Kështu që vetëm atyre nuk do reshtja kur se thoni të dua. Patjetër pastaj që është familja e prindrit, është bashkëshorti, që të ri në krah, që të lejon ty të jesh kjo që je, se nëse unë jam një grua e lirë, sa mund të quhet e lirë, që gëzoj jetën, që jam e lumtur, që i marr më të mirën asaj, patjetër që rolin kryesor e ka partneri, që është aty për të suportuar dhe për të lënë ajo që ti je. Është me vlerë. Po mendoj që fëmijët janë të parë që të shkon në mendje. E bukur. Mirë, ta shoqërojmë këto përgjigje sepse janë përgjigje. Bravo. Madje unë do ta shoqëroj edhe me këtë. Bravo. Ja. Ta bëj unë apo? Pyetja e dytë të Karol. Atëherë, e dyta është cila është kënga që këndon dush ose që të vjen tani në mendje ma këndo? Po, mund të marrësh dhe kitarën dhe mund të na e këndosh. Po pra. Ai që të vjen tani a priori ose atë që këndon ti në dush? Zgjidhe atë. Jo, po këtu ka një problem. Një minutë. Në dush? Në dush, po me xhaket. Jo. O do ta bëjmë tamam. Në dush këndon për babën e djalit. Jo, një sekond. Kjo, shiko. S'kam parë këndoj Robin dush i veshur. Komplimentoj atë që ka bërë pyetjen se në dush e ka lënë që qofse do ishte Tea. Okej. Dhe çat vjen mendje e ka lënë. Po ja të kanë të dyja zgjidhe tani, cilën do këndosh? Po tani po bëj një çam vjen mendje. Okej. Dhe që përshtatet edhe me festën. Po. Marr një gotë verë dhe gjithçka më sjell tek ti, harroj se ku jam dhe shijoj këtë ndjesi. S'dua kjo natë të ketë mbarim, i zhytur në të gotë, unë otoj veç me ty, por jo, për herë kjo ndjesi mbaron, në gotë nuk shoh asgjë nga ty. Por jo, për herë kjo ndjesi mbaron, në gotë nuk gjej asgjë nga ti. Urojmë ta mbushim gotën, se bosh e lat fare. Bravo, Bëra për gotën verës. Bukur. Atë radha e Paros, çfarë pyetje të ka rënë Paro? Unë kam këtë më të thjeshtë njëherë, pastaj të përbërën. Cila është gënjeshtra më e madhe që i thatë vetes në vitin 2025? E ke gënjur vetëm? Të jallash. E thatë vetes në 2025. Nuk do shkoj më për të kënduar, e gënjeva vetën. Ja, kjo është, bravo. Nuk e vajta Këndove më shumë se duhet. edhe më shumë se s'duhet. Të dua. Dhe i përgjigje perfekte. Pyetja tjetër është, po të kishte një titull filmi për 2025-ën tuaj, si do të quhej? Trishtrimi zonjës së parë. Ja. Suksesi nuk ka mosh. Edhe unë nuk ka mosh. Do këndoj sa të jetë jeta. Opa! Atëherë radha për Evisin. Shi bashkëbiseduesi në krah, mendimi i parë që të vjen për të. Ka të dy krahët që të kthej kokën, të dy janë legjenda në profesion. Vetëm një sinojmer mund ta thotë këtë. Bravo, një sinojmer mund ta thotë. Pyetja e dytë. Mëkati më i madh që ke bërë këtë vit, që i ke premtuar vetes, nuk do e bëj më. Me thënë drejtën, ka qenë një vit aq i ngjeshur, saqë nuk kam pasur kohë të mëkatoj fare. Mëkati më i madh që kam bërë, nuk kam hëngër shëndetshëm ose e kontrolluar. Nuk duket në elegancën tënde, nuk duket. Do mundohem që këtë vit ta kontrolloj, nuk para kontrolloj në përgjithësi se nuk kam kohë. Gjithmonë ka qenë elegante, vetëm se ka zgjat flokët, se ka qenë e vetmja me flokë të shkurtra shumë trend.
Po, e vërtet. Unë jam rritur me çunash, kështu që se si më dukesh e vete shumë e flok gjata, po duke u pjekur, e kuptova që jam më grua, më kupton? Po të kam thonë 100 euro atëherë, po zgjate me këto drejt këto. Po ja pra të maskojmë vite tani me flokët, na maskojnë rrudhat, na maskojnë ato vizat e buzëqeshje. Ne nuk kemi rrudha, ne kemi viza buzëqeshje, rrudha jo, as flok, as kinja nuk kemi. Rrudhat janë Ne nuk plakemi Kohët moderne nuk po e tregoj kaq fort këtë, po megjithatë duhet të jetë kështu. Tani kalojmë tek Rezi. Çfarë pyetësh? Cila është kafsha që ti imiton më bukur, na imito, cilën prej kafshëve të kopshit zoologjik do? I bën Rezi gjitha. Gazin. Do bëjmë një macen, me që s'është më paqësorja. Se qeni do ishte më. Po mace egër? Po mace egër. Mace rrugë. Iku i tu gati pra. Iku kjo. Shpëtove. Kur përballësh me veten në pasqyrë, çfarë i thua ti asaj? Kjo është Flet me veten në pasqyrë? zgjeroj që. Kokra idiotit je bërë për të qefur. Je bërë për të qefur. Edhe kokra idiotit, se ka jere e shaj vetëm. Ja ma mund t'i thush edhe. Në pasqyrë ta ashensorit të mund ashtu. Në pasqyrë ta ashensorit thot paro ashtu. E shikon kështu veten, rridhe e thua, ore, po si se t'janë, sa i mirë që janë. Po flet për vetë. Po ndoshta e ti o te Rezi që është i mirë. Edhe se thot. O për e thot në pasqyrë, disa vlerë me apo? Jo. Çdo gjë që shkruhet me më shumë. Ka një sukses më pas, këndot një shumë. A që si tregoj do të gjitha, po Okej, mirë, kur të mbas emisionin, jep në Ore, ndryshila. meshkujt e kanë ndryshe. Sa më idiot i thonë vetës më mirë ndjerë. Se doja thonë tjerët, po ata nuk çuditen. Jo një lloj para përgatitje. Që le fare ti e di. Tani le ta thyem pak dhe të presim çunat. Djemtë tanë, Aldi dhe Flori, do të na përshëndesin me ndonjë serenadë, ndonjë këngë që kanë përzgjedhur për ne apo jo.
shkoj lumturia të vishke e një tek ajo. Tea, bravo, super. Tea të lumë gora. Super Tea. Nuk e di dome. Super Tea. Që njerëzit largohen kur je keq, ata që të doni kur ishe mirë, po unë jam këtu për ty njeriu im, në çdo ditë të nden të vështirë, shoqëria sa më ra në telefon, ku janë ishte vjetër pse s'na kujtojnë, të largohen më mirë që të gjithë, se m'ke mua shpirtin, ti m'ke mua. Në fakt e dua për gjithë këtë show. Që nga për gazin. Ku të vinë të zarfet. Haj një gazin. Që nga një kartolinë për gazin. Ja, ti që i ke qef të gjona. Surprizat. Nuk e di, jo, po shof kartolinën ja. Po lej më shkrim njerë Moscar nga Suena. Lezoj pa. Lezoj me Se ka emrin, do e kuptoj. Wow. Atër, ta lexoj herë kështu. Jo se censuron në rrugës. Që ti japin Se censuron në rrugës di. Se po atë që do, atë që është. Atëre,
Busulla e anijes së familjes sonë. Të uroj, guzuar vitin që po vjen. Dua të mos ndryshosh kur energjin, idet, inovatore dhe humorin tënd karakteristik. Me siguri na pret një vit me projekte të reja, sepse ti refuzon të bësh një jetë në pasivitet. Uroj të jemi të lumtur bashkë me fëmijët tonë të mrekullueshëm. PS, nëna Sofia do ishte shumë krenare për ty edhe tani. Bravo. Suela? Suela. Një dolli për Suelën, ku është? Suela, ase në ndjek? Nëse në ndjek, ja, kjo është dollia vetëm për ty, zëmër. Suela është një... Ti ke fat që ka të vizojnë kramo, e? Ajo është. Ja, ja. Suela je ti pa jemi ne. Ashtu. Unë e kam thënë historikisht. Mos kishte qenë Suela, unë do isha një gaz idiot. Super. Kjo është ta thuash para pasyrës. Kush mendon se mund të jetë surprizuar ose uruar sot ty Reza Xhaxhiu? Kush mund të jetë, unë s'kam edhe një fist modh më gruaja, vajza, dashura, O ti ke 2 në 1, prandaj thua. Më po të makinë gjetë të fundit. E di si e ka. Dhe gjitha YouTube e madhe, ku do ta gjej? Një minut. Do dëshiroja njëra nga këto dy zonjat që kam rrotull. Se ato ma kanë... Unë jam një planet që lëvizë rreth tyre, ato lëvizin rreth mua. Kam një lidhje me gjithë secilën prej tyre, edhe me vajzën dhe me ti me Se ti e të shojmë që në ka ardhur, shiftet e ekrani. Oh my God! Ton sapin est magnifique. Je t'aime beaucoup, beaucoup. J'espère que tu reviendras bientôt pour fêter Noël avec nous. Et c'était un bon repas. Tous les repas que tu me fais, ils sont très bons. Je les adore. Tu pourras en faire d'autres repas comme des repas. Et je te passe un bon film à la télé. O shpirt, o zëmër. Oh my God. Atëre, mbesa quhet Noemi. Mund të na përkthesh çfarë urimi të ka bërë? Si frankofon që je. Për hitë vërtetës, nuk e dëgjova se isha gjithë emocion, po bëj shpik atëre. Po shpik e s'ka gjithë. Ose më që mbajta mend që tha pak a shumë që gjysh të dua shumë, u kënaqja shumë që isha me ty, se ne ishim, sapo jemi kthyer nga Parisi para pak ditësh, dhe do doja që ti të vije sërish bashkë me nënën sa më shpesh. Të dua shumë, edhe në gran bizu. Në bizu, i thonë një puthje e madhe. Unë e puth fort. Sa bukur. Çfarë ndjen në këto momente, përveç se emocionit edhe ishte surprizë për ty, nuk të kishte më shkuar në moment? Jo, nuk më kishte shkuar, që do kishit shkuar juve si emision deri në Paris për t'i marrë këtë gjë, do në përmes Skype. Çfarë marrëdhënie ke me mbesën? Shiko, je një gjysh kështu tradicional apo? No, përkundrazi, bëj fëmijën, pra nxjerr fëmijën që kam brenda, e vura këtë herë në fundit që ishim, nxora fëmijën tim atë të 60 dhe sa vite më parë dhe në bëra moshataren e mbesës time, që është 5 vjeç, një festuam 5 vjetorin tani. Luaja si ajo, bëja çfarë të donte ajo. Thoshte bë kalin, ulesha në dysheme, bëja kalin, ajo hypte, bënte princeshën, që shkonin në kështjell, pra krijon memorie, krijon kujtime për vajzën. Dhe unë bëre një gjë, madje këtë e kam një këshill për të gjithë baballarët dhe mamallarët e reja. Merruni me fëmijët, fëmija ka nevojë të merret. Cilësore. Fëmija ka nevojë të bësh ti fëmijë. Absolutisht, kjo është shumë e rëndësishme. Të bësh fëmijë, mos i thuash ri aty ke divani. Edhe jo gabove. Po, Deret gabove. Bravo. Dhe ti për shtatus sikur je ai dikur. Absolutisht. Se gjithmonë bëjnë si të përsosur. Nëse bën këtë gjë ti ke fituar një fëmijë, ke fituar një shok, ke fituar një shoqe, edhe pse është 5 vjeç, 6 vjeç, X vjeç. Po të mëson ama. Ajo aq e vogël të mëson se çfarë është dashuria. Dhe të rinon, se të kthen në tjetër. E ndjeva unë gas, u bëra fëmijë. Ka parasysh, bëra gjitha lodrat e një 5 vjeçari. Fiks. Italianët thonë daka apo delfine. Eksakt. Fillojmë nga fillimi. Janë gjithmonë për të dhuruar dashuri dhe dhurojnë dashuri pa kushte dhe nuk ka si dashuria e gjyshërve. Qëndrojmë bashkë te Visi tani? Mendon cila mund të ketë të dërguar një urim sot? Po pres me shumë kënaqësi.
I shikoj shoqet e mia, moshatarët e mia që janë bërë gjyshe. Rinohen. Jo vetëm rinohen, po i shoh me një zili dhe me zor po pres të bëhem gjyshe, po unë kam djem, dhe djem gjithmonë martohen më vonë se vajzat, kështu që do më duhet të pres dhe sa, po do jem shumë e lumtur, nuk e kam problem të pjesën shumë fermë, thonë, po do bëhem gjyshe. Unë me zipres, dua të kaloj të gjithë etapat e jetës. Gjyshet e sotëm janë dhe gjyshër modern, janë gjyshër që punojnë, që zhvillojnë pasimet e tyre, janë aktiv. Shumë gjëra në jetë ne i bëjmë që fëmijët të mburren, niprit të mburren, dhe me thënë brezat që ne do lëmë bas të mburren me arritje tona. Dhe jo vetëm për veten toni bëjmë këto gjëra, por dhe për ata që ne do lëmë bras. Të shkon dikush në mendje që mund të ketë uruar sot? Falenderuar apo dërguar një mesazh surprizë? Se di, ndoshta, jo shumë veta e di, ndoshta që unë jam sot, thjesht po më ndjekin, po nuk e dim që do isha prezent këtu. Se di. E shohim bashkë, e shohim të gjithë bashkë. Visi përshëndetje, mora vesh që je ftuar tek Report TV në një program të tillë. Do desha ta shfryzoja këtë rast, që të uroj bashkëshortën e djalit tim dhe nënën e 2 nipërve të mi, të cilën e konsideroj si vajzën time, jo vetëm teorikisht, por edhe në realitet. Visi është një vajzë e shkëlqyer, një vajzë shumë punëtore, e gjinshme jo vetëm për familjen e saj, edhe për njerëzit e saj më të afërt, por edhe për gjithë shoqërinë. Një karakteristikë që jo të gjithë njerëzit mund ta kenë. Ajo, megjithëse shumë e ngarkuar me punë, vjen na shikon, kujdeset për ne, interesohet për çdo gjë, mundohet që të na kënaqë, dhe her pas here na merr në udhëtimet të ndryshme për të parë vende që nuk i kemi parë ndonjëherë. Duhet ta falenderoj gjithashtu për fëmijët e saj, për niprit e mi, të cilët janë të mrekullueshëm, janë të dëgjueshëm, janë mjaft të sjellshëm dhe të edukuar. Nga babai dhe gjyshi, ju falenderoj. Bravo, e ke kaluar ti si nuse e shtëpisë e bis me këtë. Shumë e bukur nga Vjeri. Unë jam me fat që prindrit e bashkëshortit tim nuk kanë vajzë. Dhe kjo gjë më bën që unë të llastohem më shumë kur shkoj tek ata. Gjithmonë ma thonë që na ka ardhur në familje vajza e munguar. Jem shumë komode, nuk më japin asnjë lloj kompleksi. Në fakt i kam bërë një premtim që nuk e kam mbajtur. Gjyshi, si që themi ne, gjyshi bashkimi, gjyshi Baçi, kalamajte për këdhelin, i kam premtuar që nuk do punoj kaq shumë. Gjithmonë më bën vërejtje, thotë, ke nevojë për më shumë pushim. Këtë premtim për 2025-ën nuk ja kam... Do ta mbash në 2026-ën? Mendoj se do ta mbaj në 2026-ën, tashmë ne situatat e punëve, të bizneseve i kemi si më të vendosura në vi. Mendoj që do t'jap më shumë kohë vetes për t'u shplodhur, më han shumë kohë puna, por në familje kam një ndihmës jashtëzakonisht të madhe dhe bashkëshortin, i cili ai bëhet shtys edhe për hecurit e mia, por edhe Vjeri me vjerën time luan një rol shumë të rëndësishëm, ashtu si te mami, vllai, me gjithë familja, domethënë kontribuojnë. Njerëzit e suksesshëm nuk janë rastësisht të suksesshëm, nuk janë vetëm të suksesshëm, por kanë ndihmën e të gjithë njerëzve që e rrethojnë, që ata kanë arritur majën. Shikoj vetëm majën e icebergut, personin i cili ka suksesin, por mbrapa ti bëhet një punë e jashtëzakonshme për ta ndihmuar në gjërat e tjera, për ta lehtësuar që ai të heci dhe të jetë i suksesshëm në profesionin që ka. E falenderoj shumë. Edhe ne i dërgojmë gëzuar nga studio jonë Gjysh Bashkimit për fjalët e zemrës, për nusën e saj, vajzën e munguar të shtëpisë së vitit. Faleminderit shumë dhe t'ja kaloni gëzuar sot bashk. Faleminderit. Radha për paron ton. Kush mendon se të ka surprizuar? Dikush që të njeh mirë? Asnjë. Fëmijët janë në fluturim. Po iknin me pushime për vitin e ri. Mund të jetë ndonjë fans moj. Këta të Report TV-s janë
si 007, shkoj një gjinë aty shta pret mene, përndaj vritë mene. Ja e the urdhro, ja ta dëgjojmë bashkë. Paru përshëndetje, të uroj suksese kudo që të shkosh, gëzuar festat e fund vitit. Ti për mua je njeri shumë i shtretë dhe i byer, dhe uroj me gjithë zemër të më kesh shëndet edhe jetë, me shumë dashuri dhe respekt, Ana ina Anila, të dua shumë. Mi paro, e prisje ditë. Nuk e prisje. Është parukjeja që më gjëndet. Nuk është kursyer dhe në 2 të natës, se kështu është puna tonë të iki. Dhe falenderoj me gjithë shpirt që ka qenë dhe vazhdon të jetë e gatshme. Komplimente për ja, vetëm ajo e di sot që shkova u krefa dhe nuk... Komplimente edhe për formën që të ka dhënë për është duarat. Faleminderit shumë. Parukjeri vjetër, merr vlerë akoma më shumë. Faleminderit. Kalojmë te Tea. Të shkon diku mendja? Jo. Mendoj që edhe nuk kam shumë njerëz për të bërë surpriza. Duke fillu nga familja ime njëherë që janë totalisht anti kështu të japin video të dalin televizor. Janë shumë... Ti të them që nuk është këtu brenda. Shqipërisë është shumë larg. Për te kontinentit. Motra më ka ardhur, vllai s'bëj fjalë që t'jetë, mund t'jetë ndonjë mikesh, se i tash i kemi të gjithë janë. Në një entry, në një njofje fundit, ja. Nuk e di fare. Mili ta shohim bashkë se kush uron Tea Dukin. Ua, katastrofë. Hej, përshëndetje nga zemra e New Yorkut, e dashur Tea. Në këtë Virgjilje festash, për ty doja patjetër të bëja një urim të veçantë dhe shumë special, sepse e tillë edhe vetë. Viti i ri 2026 po vjen dhe do kisha dashur shumë që të ndodhesh këtu, të merrnim gota dhe të bënim gëzuar në Manhattan. Por, edhe pse nuk je fizikisht, prania jote ndjehet fuqishëm. Energjia, harmonia, kujtimet dhe projektimet me ty janë ende që të mbajnë gjallë çdo ditë të vitit dhe çdo moment. Uroj me shumë zemër që ky vit, në 365 ditët të tij, të sjellë sa më shumë fat, shëndet, sukses kudo. Të uroj që gjithçka që ke bërë të kthehet shumë fish. Njerëzit si ty janë vërtet arsyeja pse misia, fjala dhe prania kanë ende pesh. Gëzuar për shumë vjetë, të përqafoj zemër. Mos na lënd Zoti pa miq e Mikesha. Unë ja që përkoj, pak më herët e thash që shpesh herë kemi ngrënë goditje, jemi zhgënjur nga njerëz që kemi dhënë më shumë. Edhe kemi bërë më shumë. Mendoj që gjëja që mund t'i falësh një miku më i shtrenjta që mund t'i japësh është koha. Vetja jote, energjia jote. Dhe unë mendoj që shumë njerëz janë të prirur për të zhgënjur, për të ta rrëzuar atë. Por me vitet edhe me eksperiencën ti nuk jepesh më aq shumë që të buash e ta kalosh si një gjë, siç më ndodhi, e kalon, një zhgënjim tjetër. Dhe jeta sjell gjithmonë njerëz shumë të mirë, universi mendoj që t'jep atë që ti meriton. Viti 2025 kishte njerëz që shoqëri që i humba, dhe shoqëri që më erdhë. Pa investuar në ta, pa e pritur. Pra ti jep diku shumë, universi punon për ty edhe e kthen në një moment. Stella bashkë me Elvirën janë ato që ma bën, kur thash që kisha ëndra të cilat mendoja që nuk do t'i realizoja dhe realizova, unë isha në Amerikë për herë të parë. Mbas kaq shumë vite që u mendova të shkoj, mos shkoj, bezdi procedurat. Dhe sa po jam kthyer, isha një 10 ditë në nëntor, madje isha për 5, po Stella insistoi dhe e shtyu dhe disa ditë të tjera. Dhe më duket se më kanë bërë udhëtimin e jetës. Unë lëviz shumë, e kisha me shumë frikë të shkoja, por kam përjetuar 10 netët e mrekullueshme të jetës time. Dhe kur më pyesin për Amerikën, them që nuk di çfarë të them sepse unë e kam parë nga këndi më pozitiv. Janë njerëz të mrekullueshëm. Stella dhe Elvira është zonja që ka gjetur parashevin.
janë shumë më të mira nga afër, janë ashtu solare, janë njerëz të mrekullueshëm që jetojnë bukur jetën e tyre pa shumë bujë. Madje kisha rastin që bashkë takuam edhe Parashevine, kënduam me ndonjë me kështu, kaluam domethënë momente shumë të mira, përpjekja e tyre, dashuria e tyre për atë njeri, pa asnjë gjë në këmbim. Mendoj që i lartëson ata si njerëz, edhe pse ato janë shumë të mirë. Nuk gjej fjalë t'i falenderoj për atë dashurinë pa kushte që më kanë. Një urim për gjithë gëzuar familjarët edhe i uroj që kudo që janë të gjithë kish dashurinë që kanë. Edhe ne uzuar shëndetin e Flori, Aldi, Rrofsh. Tani, do doja që Gazi kishe bërë një këngë për ta përmbyllur 2025-ën, apo jo? Bukur do ishte, po se di tani, do na japi para okejn apo jo? Do ta japi para okejn, sepse kemi dhe pastaj edhe muzikë sërish nga paro jon, por fillimisht një surprizë që ka bërë, mendoj se do ishte surprizë për gjithë ne, se kemi këngën e parë që përmbyll 2025-ën. Ekskluzive e kam lënë ke Niki. Po ku mund ta çojë tjetër Nikin para e dua shumë. Po ku mund të Dhe Allah ta kesh ta anoncosh e para. Me shumë kënaqësi, si titullohet kënga që na ke sjellë, se sapo ka ardhur në redaksin tonë. Kënga është Zigzag. Zigzag. Po, Okej, siç është jeta. Siç është jeta, kështu zigzag. Dhe kuptimi është kontemporane, është flet për tani, flet për natyrën e të rinjve sot, se si janë, për shembull, aty flitet për një djalë i cili është një djalë me, si themi, me një lloj pasurie, me lloj gjë, por kur do ta gjej gocën, nuk do që ajo ta di që ky ka pasuri. Dhe shef një vajzë e cila i përmbush ato ide se i duket një vajzë e thjeshtë e tjerë në Bregdetit, dhe shef këtë vajzën dhe ky thot, kjo do jetë vajza ime. Shoqëria i thot, jena bosi Zigzag, vajza çka tha, vajza shpejta, ti fshin manit nga kuleta. Leta thot kënga, pjesën tjetër të mesazhit që për më mlodhi Gazi janë. Okej. Se mjaft jam do tik-tak, jena bosi zigzag. Vajza shkëllë, vajza shpita, ti fshin manit nga kuleta. Jena bosi zigzag, jena bosi zigzag, jena bosi zigzag. Më vërë nuk e kamon, me autuk si djak të dorë. Ves për s'mani do e mon, dom të mu nuk do salon. Vajza shkata, vajza shpita, ti fshin manit nga kuleta. Zigzag, girl, pika. Zigzag, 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 zigzag.
Bravo, Me Gazi. zigzag me Gazin. Tipik e Gazi. Duhet të pyes Paro çfarë mendimi ka për Qa këtë mendon këngë? ti Paro për këtë këngën? Për Gjon për e të parë. Do kota absorbosh. Unë e dua muzikën, e dua artin, pavarësisht se nuk i vë dot, për shembull në tatim të gjitha, nuk i këndoj dot, por më pëlqejnë të gjitha këngët që dëgjoj. Edhe roku më pëlqen, edhe pogonishtja më pëlqen, më pëlqen Korça, më pëlqen për shumë, përpara kjo nuk më ishte vrarë veshi seria vetëm me polifonin. Ndërsa na tani të gjitha këngët e trevave të Shqipërisë më pëlqejnë, Veriu, Juglindja, të gjitha. Kjo është teknofolk. Po. Ishte e sinqert Rez përgjigja? Jo, e para sepse para me gjithë respektin që kam për ty, nuk besoj se para arrin të hyjë brenda teknofolkut. Po, I takon, është e sofistikuar. Ashtu. Me gjithë respektin, nuk ka. Kështu që Paro bëri një lloj diplomacie me shumë elegancë dhe ju largua me lehtësi, me butësi. Lecim, tha që nuk më pëlqen. Po. Por ishte kjo që tha Gazi që tek e fundit dhe nuk ka bërë gabim, që nuk më pëlqen. Absolutisht. Jo, sa ajo nuk është për gjitha... Eksakt. Një dhe italianët thonë tutti gusti sono giusti. Gjithsesi, mesazhi ishte super i bukur. Paro rada jote se po Mesazhi nëse e kuptut është që nuk vlerësojnë më djalin, po sa po u pa makina dhe që ai ishte kështu, po ishim dakord. Fillime refuzoi. Koha fiks për kohën materialiste. Është kontemporane, të thash, do. Paro prit. Bajkariken. Jo, do të bëjtum jo. Bajkariken do ta ngrihen në krahun të tim? Po, do bëj karotrecin. Nuk jam majtë invitur, ja. Unë ishte Bajkariken. Paro, me çfarë vazhdojmë? Me cilën këngë? Me ku je rritur vallë? Ku ti jemi rritur vallë? Në Vlora, në Tepele, në Gramsha, në Skrapar, ajo Zicillonje natës, apo je Çame, apo je për të një Do ta gjejmë brenda këngës, Paro.
Jo kam frikë se ti predorën, Jorgjica, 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 Jorgjica. Në zemër të kisha. Jorgjica, Jorgjica, në zemër të kisha. Më thot kota je I marë, Jorgjica, Jorgjica. Shuaj zjarë, Jorgjica, Jorgjica. Më thot bota je I marë, Jorgjica, Jorgjica. Unë për ty do shuaj zjarë, Jorgjica, Jorgjica. Jorgjica, Jorgjica. Në zemër të kisha. Jorgjica, Jorgjica. Faleminderit Flori, Aldi, Reza, Thea, Gëzuar nga 20 vjelli. Gëzuar shoh një vit I mbarë me shëndet, me suksese, faleminderit. Shihemi në 2026 nesër. Mirupafshim. Gëzuar.